Gjithë vend ku ka për detar, aty nuk është tuk i pasër. Se? Derdhe gazna, derdhe në dytët. Pa thënë që zalë është pak më i mirë aty në Velipoj se në të tjera. Shqeqen, Vlore kam një rast në 2003-ën, shumë të keq. Ne kanë marë qantat, ne kanë marë kulitat, po faktikisht paret i ka patu më shefë në kombi, edhe kështu që së një patë ndalë. Mes Velipojës, Durësit edhe Vlorës, ku kështë shkundeti? Në Velipojës ka gjithë. E pëse në Durësit dhe në Velipojës? Gjithë dhe në ku ka për detar, atë nuk është tuk i pasër. Se? Derdhe gazna, derdhe në dytët, oj, u lumi. Dhe më thonë edhe në Velipoj, edhe në... Velipoj, është ka gjithë. Dur se shëndzini, ka për detar, nuk është i pasër. A ka, qka ka të mirë dhe shka Velipoja? Velipoja ka shumë plajën e mirë, ka pasërtin e mirë, që 5 vite shka jatoj, më kohën dërës, personalisht së më ka përcive. Qëk me shku ashtë pashtë? Shëndzim. Shëndzim, pëse? Ju pësuë që atë. Gjithë mund shka, no? Po. A ka, që ka ma mirë për shumë të shëndzini, se sa Dur se ose Vlora? Ba, lasdinët e spjegua, po... Ashtë ma shqipë? Si rutinë që të takohemi këtë familarë të në ma shumë që të. Velipojës? Pse? Nuk di, kam qenë dy herë, në duke këtë sashtë në mirë. Qka ka për shambull ma mirë se në dorë se se në dorë? Shqeqen, Vlore kam një rast në 2003-ën, shumë të keqë. Ne kanë marë qantat, ne kanë marë kulitat, po faktikisht paret i ka patu më shefë në kombi, edhe kështu që së një patë ndalë. Do me thonë ju kanë plashkit? Edhe, po, pasa nejna e kanë pason që aji qënë i Vlorës që së në vjedhë, dashin matë mirë të delet a jetë pa martu. Do me thonë e kanë si traditët plashkitje në vjedhja. Ta galo një shqipë keqë, do me? Pa. A me ndonë që kanë ndryshu njerëzit Shqipëri, po janë alo që është të qysh? Ja, kanë ndryshu në Shqipëri, kanë ndryshu shumë. Politika s'ka ndryshu, politika është e njëjta, populli ka ndryshu shumë, se cëllën e ditë po vinë të na kuptu që i ka ndovë dhezër kënina edhe... Jo, e mas mirë i moshtë, Sarandë dhe Vlore në ma mirë, po në nashë qiptarë të Kosovës shumitë sa shkojmë në Vlore Shëndzinë, është shumë afer, në falë, Velipoj edhe Shëndzinë, o ma afer, nështë ta qëmimi që nështë ta matë kapshme, po larkësia e përshamë për në shku në Vlore në Sarandë të më këtu 6 ore ma shumë, e këtu për 4 ore. Kryesisht ma mirë po thu që është jugë, se sa... Po, gjithësësi. Ata kanë tradit ma të madhe, edhe pse është përmërisu gjendja dhe mikpritja dhe në Veriu, por ata është ma pasër, shkoj njerëz ma pak, edhe për ata nuk në dyhet plajë asë, rruga asë, ujë asë. Kjo është qëllimi, edhe na kemë kujtu se në kanë falë Shëngjinin këjtë, kanë thonë Shëngjinin i Kosovës, po nuk di nuk durë qashtu, ndofta. Po pa të në thonë, e porti i Kosovës në detë është Shëngjini, ajo nuk u bon, nuk e di pëse, qatë mërëmletin konë të punu këta u thesit të më përbashme, e ta shëtë dikta asë nuk po flasin bashkë, si që ha bëzë dhe gjithë. A ndërës, për që më konë? Pse për që ndërës ka shumë? Mirë. Pritja mirë. Sa ditë rënë zakonisht? 5 ditë, 6 ditë. A do për që është trejt, apo jo? Mira. Në dojë kështu me të ndërëtën asë njënë. Se? Në në qenë shkojmë që të qartimi mësua. Qka dalën për shambull plajë ose ujë ulqinit për dalën për i të Shqipëris? Pse për shambull nuk dalën kur gjës, dalën po i mihon, jë vitrin e kalu mihon në dorës, në Golem, vërtit. Një hotel, po aty ma shumë herë kemi shku në në qenë edhe dy që nga pëqe ma shumë. Ma mirë, me ndaj se është në Shëngjën. Pse? A dalën uj, a zali? Nuk këmë vrej dalim. Ashtë ma shtrejt, a ma lira? Ma ofër. Ma? Vëllaj, Velipoj që aty, ma shumë të që aty, se të të këmë se përre. Ka për shumë Velipoja, Velipoja ma mirë se në dorë, se në Vlorës, në Sarandë? Po thënë që zalë është pak ma i mirë aty në Velipoj se nuk të tjerat. Ashtë ma shtrejt, a ma lirë? Po, shmime është ka të si njëjtë. Në Shëngjin, kam qenë Shëngjin, mirë këmë kalu. Shka dalën për shumë? Ja, nuk e di se s'kam qenë Velipoj. E ndurës? Ndurës nuk kam qenë, kam qenë në Ulqin po, kam marrë dje për Ulqini. E pëse të pëlqenë ma shumë Ulqini, se sa plajët? Pa do regla pak ma të mira ma mërmendja se janë, edhe shkoku, edhe ma posër po, edhe shkoku i karikave, ja t'ju në krevetave shumë, ma në regull,
sepse në Shqipëri po ka shumë probleme me to, si që dini edhe vetë, edhe s'di ma shumë.